Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur në ABC-n e mëngjesit në këtë 22 janar 2024. Fillojmë javën e re. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, kolegë. Mirëmëngjes edhe juve. Shoh një ndryshim gati radikal tek Fabi, jo? Ku? Po, me balluke sot për herë të parë besoj apo? A kolegë? Si duket me balluke? Tash i po shoh. Me balluke mo? Po, është hera parë që shoh me balluke domun. Ajo, qenjë ti. Tamam, qenjë ti kolegë. Si shkoi fundjava, kolegë? Shumë mirë apo jo? Pak. Me fitore të vuajtur apo hajde. Ne, nuk ka rëndësi, nuk ka rëndësi. Sot mbyllet java sportive sepse Interi do ngrej Superkupën. Fal bashkëpunimit të shkëlqyer që ka me sistemin e drejtësisë në Itali. Por dhe me atë VAR. Po, prandaj, prej Interit ka dalë shpreha e famshme vari varit. Jo. Është ftohtë sot në gjithë Shqipërinë, edhe në Tiranë është ftohtë, nëse makina mora vesh 20, nuk e ka fajin makina, nuk e ke fajin ti si shofer, e ka fajin temperatura prash objektive se situata. Po, sa të shënonte ty sot se -6. Po jo, ishte vetëm 1 grad. Sa? 1 grad. Jo, kërër da unë në zy ishte 0.5. A, 1 e ka pa unë. Jo. Jetë, mos arroni që na shojë në Dibër dhe atje ka qenë -13 grad temperatura. Në Dibër. Në Dibër, unë mande mendoj që nëse ta bëjmë... Atër, duke ndjekur dhe fillin etimologjik të fjalve, po... Dibër, vjen nga fjala Dibër, po kur të zgjidhu do të gaqet se si është Dibër është spur, thua Dibër. Dimër. Dimër. Po bjo, po bëja bëhet më, ke parasysh është shtetë e fundit, ëh. Kishte shkrirë Debora në fakt, po, dhe në burrë kishte rënë shumë. Kishte rënë Debora. Po jo, koha është e mirë, do të thonë diell ka, problemi është se nuk ngroh. Nuk do ketë rreshje për dy javë të paktën në vendet kushtore dhe ulësirë perëndimore nuk ka rreshje. Lani makinat. Hmm? Po, lani makinën me akull, me copa akull, po shftot o koleg, lere tash. Tani, në radhë parë edhe parë si se shftot, mund tjetë vap, mund tjetë në gjitha kushtet e modit. Festat bërë. E i gjytyrimi i lagjes ton, i cili mbush ditët dhe hedhë fishek zjarë në orën 12 natës, vazhdojnë. Êshtë dhe tjetër që lagë trotuarin me zorë, me markush në dark, ti më gjesë e ke këshu. Po, e ke për skenë, për patinajët. Nuk e ti dhe. Pra, i përshëndesim gjithë gjytyrimat në këtë rast dhe ju themi që ndonjëherë do ju mbetet fishek zjarë në dorë. Na përshëndesin dhe ata ne. Përshëndesim gjytyrimat që s'kan qenë fishek zjarët, jemi ne. Po. Megjithatë, do ju mbetet fishek zjarë në dorë. Do një ditë. Po. Dhe do ta shofi pastaj videon e fishek zjarrit me një sy se aq po. Problemi është në cilën dorë, në të majtën apo në djath. Të Heç nai. Jo. Ajo që më që na shkon ndër mua është kur dini. Shok të uzinës, si thanë teatrit të Troj Çuni. Po pra. E përshëndesit gjithë. Mund kishte parë për herë të parë fishek zjarre. Po. Nuk e di nëse ju bëni këto eksperimentet kimike në botën e kuzhinës. Dikur po. Për shembull, në qoftë se i hedh Coca-Cola's mente, nuk ndodh asgjë. Jo, ndodh. Asnjë gjë. Ti e ke provuar? E ke provuar, por Coca-Cola e tunda përpara. Ah, e tunda, mirë, ashtu shpërthen pa mente, nuk ka nevojë domun. Unë mbaj mend që kam parë ata Mythbusters. Ke parasysh ata shkencëtarët të cilët çmontojnë këto mite të tjera. Coca-Cola me mente nuk është se ishte në gjë e jashtëzakonshme. Megjithatë, ka raste kur ka provat me Coca-Cola vazhdojnë. Po, një provë për shembull është të laje tualetet, banjot me Coca-Cola. Edhe? Dhe po them ka sheqer, si ka mundsi? Ka ngjyrus. Po them Coca-Cola mund të heq fare mirë ndryshkun. Okej. Tualetet i qanë, i pastron në mënyrë perfekte ato rubinet, ato të kemi nga provoja personale. Ja, mështë tjetër, do të kemi po, së. Po, e kam të provuar dhe po të tem... Ashtu. Fizë më rëti e shkëllqenë. Shumë, mirë. Po, kur e hedhë Coca-Cola në tigan? Bë gjellë. Ta shojmë. Kush ja dërgoj kujt nga këto dy që ne transmetuam sot? Po Coca-Cola ka njerëz që e pin, edhe kur e shoh që e shpërdorojn. Po të vjen natë, vjen keq. Unë kam shumë natë. Tani unë këtu jap dorëheqjen, domethënë se. Se ne njohim. Lojtar të mirë me gërmën në R për shkakun, vetëm një. Ronaldo. Urdhë.
Ronaldinho. Ku diun si quhen këta Ronaldo, Ronaldinho. Ëh. Ëh. Ja, un jo vetëm një, nuk është nga këta që sapo përmendet ti. Hmm. Oh. Nuk flas domethënë sepse është ma marrin edhe për terë. E marrin. U marr. Edhe për terë, domethënë për terë. Është lojtari më i mirë që kemi. Lojtari më i mirë që kemi sepse luan edhe jo vetëm këtu, por luan jashtë Shqipërisë veçanërisht domethënë për Champions League. Dhe thrasin perëndim atje kur janë momente shumë vështira, domethënë për t'i dhënë një dorë. Atëherë ti do mundohesh ta zbulosh tek lista që zotria do të rendis. Pse kemi një listë? Kemi listë me lojtarët me R. Po një është vetëm po. Ronaldo pra, Ronaldinho. Jo pra. Ti i paguar nga Foltoria. Nuk e tha, vetëm atë i tha të gjithë, atë se tha. Nuk e tha, nuk e tha, nuk e tha atë që do. Se tha. Ribrahimović, për të më flasin. Ribrahimović. Raslani. Po, bra. Domethënë janë lojtar vërtet. Madje edhe Silvinho. Erdi Silvinho merr. Po, pra, po, po, po. Ka lojtar që luajnë në fush, por ka dhe lojtar që lozin nëpër show televiziv. Oh. Po. E keni parë besoj BBVK dhe BBVA. Drejtë në BBVA gjithmonë. Po keni parë pra? Jo, po si si keni parë? Parë dy herë. Koleg tim duket i shesë se bën shumë status. Po bën status se për të duket sigurisht që kam qejf që të. Jo, unë për hap like. Për mua shef kolegu mi tregon. Ti tregon ai. Ose lexon statuset dhe u jep like. Po edhe këtë bëj. Edhe këtë bëj. Por një lojtare që ka pikasur është ajo. Indiana Jones, si ka? Jo. Zonja? Zonja. Rike. Jo. Zonja Meri. Zonja Meri. Jo e, jo në vjetër, ohu. Që kur kanë daljyët e kemi njërë. Pas, ohu. Dikur në i parashikon të ajo. Se e konvertuam ne me Jogo Pudhë? Po, dhe Jogo Pudhë, pësë fute BBB. Nuk e kam bërë ftesë base, por do të pyesim kur në parashikoj muajnë shkurt. Okej. Meri? Meri. Si zbulohen yjet lartë, është zbuluar dhe Zonja Meri. A, e kuptoj. Janë të poshtë arretat produksionit, sepse këto të nëmruaj Meri e ka Jupiteri në retrograd. Më pëlqeu shumë koreografia të qunë. A ti djarit apo koreografia që bëri Meri? Djarit, më pëlqeu, ty të pëlqeu. Po Meri është në VVVPK? Është në VVVA. A, është të këti nga anë ajo. VVVK-ja dhe një javë, ka dhe nga anë ajo në janë, nuk është se... E qërë. Për shumë e burë, jeshtë dhe është e burë. Ishte manitë. Ke zilidi, kole. Pa tje. Nuk kërceni do. Pa tje. Ke pëjmë do. Me tullet të në po. Loja. Ishte fantastike. Ajo ishte loja, qa kemi humbur nga rinia, ta bëjmë tani. Jo. Nuk është kur banë, për si ju. Djali ishte i rria, për. Djali po. Parës i se. Po s'ka në i që. Jo, më pëgjën koreografia, më pëgjën koreografia. Albinago të shkrujt koreografi. Sigurisë atë në shpi. Ka dorë. Po, pra, po, pra, po. Përshëndesim gjitha ta, sepse shiko, ne bëjmë të qeshim lozim. Absolut. Po, nesër pas nesër, do më thënë, hapim këtë gjënë, kurse ata janë pa... Po, po, dhe kur dalin, pasaj shikojnë që kemi bërne dhe më të bënë armi. Yes, yes, yes. Ku du dalin ata? U, kur dalin, ata shumë do të flitet për ta, dhe më dhësë. E, mirë, jemi të fundit. Pas pak, do të kemi... Në një lidhje Skype-i, Donat Rudhani, një cili është mes fushori ekipit të Young Boys, orë që pas kam sotun, ekipit të Young Boys, dhe mes fushori i ekipit të Kosovës, pra të komtarës të Kosovës. Kod është të gjumë me Kosovën? Qiko, aji vjen dhe kontribon me shpresin që dhe një ditë Kosova të njëhe si ekip... Jo, njëhe si ekip. Si Shkërqeu dhe Shqipria, njëhe si ekip. Njët, pra, njët. Se nuk e njët. E njëja, po jo aj sa komptarën tonë shqiptarën. Të utoj koreografia, më duke se utoj koreografia. Pak sa. Te utoj edhe mosha e Donatit. Donatit është 24 vjetë, është shumë njëri. Se, bra. Po të ishte kjo? Duan me Young Boys. Jo, jo, kuptimin që sëse bëjmë gjë me Donatit. Dhe shkëllqeu ditën e shkun, kur i dha fitoren ekipit në minutën e 73, u futë si zëvëndësues dhe ja doli që t'i sjellë golin kontarës të ti. Donat flasë pak për ato, të themi vuajtjet, që kaloi diri sa u bë më i miri dhe është renditur si njën dhe futbolistët më premtues nga Kosova në Euro. Shumë mirë, shumë mirë.
Më pas nga Zvicra, do shkojmë në Itali, ku do të kemi në lidhje Skype një shef guzhine. Okay. Një shef guzhine që unë kur i pash pjata që më ka dërguar nga e premtja deri në brëm, nuk e di si do rezistoj. Zjamir Begoja. Zjamir Begoja, shef guzhine, dhe është renditur një ndër 50 shefat e guzhinës më të mirë në botë. Wow. Shqiptari ka një yll Michelin. Jore. Seriozisht e ke? Po. 14 ka, që ka shkuar pak më i rëndësishëm se donat. Italisë. Ja, nga themi këtë, se cili ka është yll. Se cili ka një yll në ballë të shkruar. Për mua, me thënë drejtën, këta me kuzhinjerat të mëdhenë gjithë i soj. Është të gjithë i soj. Ora vlla, kam uri, më jep të ha, je kuzhinjer. Ti më spo. Po me këta kuzhinjerët kështu sikur nuk të ngopin more me këto pjata që të japin, se po pse s'të ngopin, mbaro punë me këta shko. Ju zbukurime në pjatë. Haj sa të shpi bëj tost, bëj gjë, bëj një kudi. Maktin ta kesh tosti me veten xhep. Ma dha shumë mund të shkosh. Ha? Po, okay. Pastaj. Më pas do të kemi në studio dhe vjen pas 14 vitesh mungesë dhe pas 14 vitesh në një intervistë të bukur që do kryejmë, që do bëjmë sot. Ervis Bici, ju kujtohet që ai djali i hiteve e Kush nuk e kujton? Patjetër. Kush nuk e kujton? U largua për shumë vite dhe shkaku që në Australi sot. Në Australi? Jo. Në Gjermani. Në Gjermani. Në Gjermani. E ngatroj. Si që kemi gjeografinë sot, si puna ime të ditë zakonshme. Edhe si puna ime me të foqurit. Po. Por nuk do vi vetëm, do vi bashkë me atë që e risolin në muzikë. Me Stinën. Fantastik. U bëstine se bep që Ervisi të kthehet. Ervis Bici. Mirë, që nga 2007, thot ai është viti më i errët i jetës time. Arsyen do ta kuptoj. Nga zbuloj pastaj. Më pas. Çfarë do gatuim? Një role me patate dhe mish të grirë. Nuk jam e sigurt nëse un kam marr foton e duhur. Okay. Nuk jam e sigurt nëse patate do prenë fet, do shtrohen në një tavë dhe do pastaj do bën role. Okay. Por un mundova me atë time. Ti mundova, me tënde po. Ajo foto brenda kam mish të grirë. Jo, puna nuk është të shpjegojmë foton, puna është që do bëj Florenca. Tani duke parë foto nisesh dhe nga puna si do bëhet procesi. Nuk jam e sigurt. Nuk je e sigurt. Si do bëhet roleja? A do zgjedh patatja të bëhet pure dhe më pas të mbështillet me mish? Ajo pastaj quhet tort patate. Torta është kur shtrihet në tavë dhe pastaj rendit patatet sipër. Jo, ka raste që quhet edhe kjo tjetër. Ma dini lodhjen që kam unë kur gjej foton se nuk ma thot kur të do bëhet. Kolegu nuk ka asnjë lloj ndjesie. Po atë e bëjmë kështu, më thuaj mua, dua një foto me këtë dhe të vjen brenda 1 minute. Po shiko, do ket 1 kg patate. 1 kg patate. Do ket 400 g djath kaçkavall. Yes, po. Do ket piper dhe majdanos. Biber, po. Ndërsa mbushja do jetë me 300 g djath kaçkavall janë 8000 lek. Mi ma, e kemi ngrit pak dorën sot në. Koleg, nuk doja gjithë, 400 ke për të pas, nesër ke për të pas një tjetër recet me djathin që do përdojtë. Se të akord patatet me 1000, po i gjenë dhe me 800. Patate dzibri ose kuksi. A, i dashke edhe speciale, pja, patate. E, po janë këshu. Dërsa mbushja tani, do jetë pak sa më specifike, me 300 gram mish të grirë, një qep me satare, do ketë biber, krip, spes të kuq pluhur dhe 20 gram gjalë. Biber i thua piperit. Piperit. Okej. Dërsa shoqëruese, pja, ata do ketë salat jeshile, po kjo është opcionale si pas dëshirës tuaj. Okej. Pra vendosin ju nëse do të salat jeshile. Jo, ka njerëz që i bëjnë tugatime dhe han vetëm salatën se janë me dietë. E, kupton, e qartë, se nuk ka shumë mëndyrë sot. Mirë, goca e Shqipërisë, Eva Max, dje u puq bashkë me një qyngj, si që e kjo? Ka Igo. Kygo, shkruhet qyngj. Qyngj. Qyngj sobe, ke parasysh për të tjene? Si? Qyngj. Tub. Tub, e ti thonë qyngj. Ka Igo, i thonë. A, nuk e kejde, po. Dhe dje në dark, basi u bëdhe ndeshja, kënga është whatever, e kanë zirë dje në dark. Nuk është whatever, është whatever. Po, pra. Whatever. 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 Dhe më dhe, po këshumë delë dhe mua, po të pia dy gota rakide, më dhe, whatever. Që e ka teksi në ta britanikët, nuk është të vërë. Nuk ka rëndësi, dhe më në rëndësishme është që... Ju e një një kajgun? Jo, njofim Eva Max. Eva Max njojmë në... Ky qyngji nuk në duhet për moment. Me vërtet tu bët i thonë qyngj? A ma o tani se ke bërë dhe shkot lartë, të lutëm. Nuk kam bërë... Nuk ka munguar atë ditë. Ka munguar, po jo, po tani... Orë kjo kënga kur tha aty që kishtë dalë? Dje.
Dje nga ora 12:05 natës. Paske par dje në orën 12:05 natës se ka dalë para 2 ditë. Ka dalë para 2 ditësh. Wow. Whatever. Whatever. Ka dalë para 2 ditësh. Është fjalëpist. Whatever. Jo. Kështu po, do të thotë ande. Ah, e kuptova. E kuptova. E qartë.